Përgatitjet e para kishin filluar në vitin 1973, por vetëm një vit më vonë ishte botuar edhe numri par. Kështu me një shkurt, 1974 doli nga shtypi gazeta e par kombetare shqiptare pas luftës së dytë botërore. E të martën shumë nga ata që punuan në gazetën Zëri Kosovës u mblodhën edhe njëherë. Kjo me rastin e organizimit të akademisë kushtuar 50 vjetorit të kësaj gazete. Me zgjedhjen e udhëheqjes së grupit revolucionar të Kosovës, një ndër punët më të rëndësishme që nisi organizata ishte pa dyshim edhe fillimi i botimit të organit të tij të shtypit. Pas diskutimit të disa propozimeve për emrin, u vendos që organit të quajë Zëri Kosovës. Por çfarë përmbante kjo gazetë? Shtypi ynë, ndryshe nga e zyrtar, shpërfaqte anën tjetër të Kosovës, anën reale, në gjendjen në ndërobri, shpirtin luftarak të popullit shqiptar që duhet zgjuar dhe besimin në fitore për ballë propagandës demagogjike e mashtruese. E kryeredaktori kësaj gazete, Gjafer Shatri, tha se Zëri Kosovës u themelua nga grupi revolucionar i Kosovës. Së pari, bulletini Zëri Kosovës ishte organ i grupit revolucionar e jo i LKNQV-s. Së dyti, edhe punimi intern udhëzime për konspiracion ishte punimi përgatitur nga pjesëtarët e grupit revolucionar. Fjalimet e gjata bën që disa nga tepranishmit ta lirojnë sallën, e për ta folësit kishin një porosi. Dy orë me dëgju nuk është shumë. Dy orë tortura janë shumë. Në këtë formë përfundoi edhe akademia për ndërtet 50 vjetorit të gazetës Zëri Kosovës.